Po rreth parë subvencioni. Rreth ditë mbështetja me rrugë, me gjëna, me pajisje ma elektronike, ma treja sidomos, stalla dumt, shteti ti shove pak me një sy ma tjetër, jo. Thot, ke këta kushte për shembull, nëse një plotësojmë ata kushte që kërkejnë ata. Duhet pak me pak punën e fermerëve me një drejtim ma specializuar, si me thonë. Nëse s'ka blegtori, s'ka kur gjë, se s'ke asnjë nën produkt, dhe i marrish nga jashtë, varet. Produkti vendas mbaron gjithçka. Janë zinxhir, ata shkenë zinxhir punë, mo. Pike qumshti, djathi, kosi, gjiza, këtë nën produktet. Edhe pos pat blegtori, edhe mishi, edhe s'ke konsum, mo çfarë do konsumoj e populli? I zero, mbaron. Me marr mish me lëllë ilaçesh, me xhilpana, me gjëna, si i thonë. Këtë e ke mish, jo këtë deleve mija, të kingjave mi, po gjithë zona, pas një lëllë ilaçi, pas çdo gjë bio e hanë atas. Sunde e gjinë, mo, ka për të mbaru gjithçka. Por duke u nis me i fjalë nga migrimi, nga lëvizja e madhe e popullsisë, nga kushtet pak më të vështira në zona, këto 20-30 vjet është shoqëruar me një rënje që është e frikshme. Dhe mund të them që për shembull vetëm në këtë zonën këtu ku jemi, këtu mund të ketë pas mbi 1000 kren, 2000 kren dele. Po ashtu edhe remontin, qingjat. Ndërsa tash këtu ekziston vetëm një truf me 250 kren, 300 kren. Ato janë të lidhura sepse aty ku ka baktie ke parasysh ajo shoqërohet edhe me plerimin, shoqërohet me i fjalë edhe me, si me thonë, me konsumin me rigjallërimin e barë dhe aty ku nuk shkel kame adeles, aty pastaj është drejt dekadencë. Ne mundohemi nëpërmjet promovimit politikave tona bindjes, por fakti është sepse gjithçka është ke ana ekonomike, gjithçka është ke levërdishmëria. Dhe unë mendoj që objekt i këtij bashkëpunimi, objekti i kërkesës tonë janë gjithmonë breziri, të rritë, sepse të rritë me i fjalë janë ata që do ta përcjellin këtë trashëgimi dhe që do të mbajnë blegtorinë. Po këtu duhet të jetë gëshëtimi i mbështetjes subvencionit nga shteti. Në qoftë se një fermer i ri mban blegtori, siç kemi rastin këtu, atij duhet të jetë një mbështetje, një subvencion i konsiderueshëm që të mos e braktisë, sepse edhe ky nesër mund të jetë një kontingjent që mund të largohet. Ndërsa profesioni tjetër imi është profesor i edukatës fizike. Një herë të punoj që 18 vite në shkollën e mjekësisë në Prizren. Edhe aty punoj që 2 vite gjysmë 3 e ushtroj profesionin e drejtorit për momentin. Janë dy profesione të kundërta, por megjithatë kur ke vullnet edhe don punën ja del. Këtu në këtë zonën e Sharrit i kemi diku 6 muaj sezon të dimrit ku bakteritë janë brenda vazhdimisht dhe duhet të sigurohet ushqim.
Ndërsa çmimet e misrit edhe këtyre kanë shku lart shumë, prej 8 euro gjysë sa ka qenë 50 kg, sot është 20 euro ose 23. Do thënë është një kosto jashtëzakonisht e madhe që neve na bën problem. Që kohëve të fundit po shihet që në gjithë zonën është numri në ramje, edhe dita ditës çdo po një shumicë fermave janë mbyll për shkak se nuk po munden me pas ekzistencën. Po na të përbas edhe disa të ardha tjera jashtë këtij biznesi, po mundohemi me kombinu edhe me adaldis.